Çështja është që ne po flasim për një tryezë të diskutimit. Nëse do të kthehemi te marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i Ohrit, ne tashmë kemi Kosovën që ka pranuar, pra ka pranuar Kosova, madje ka qenë gatshme ta nënshkruaj atë marrëveshje vazhdimisht edhe tani në Tiranë zoti Kurti ofroi kryeministrës së Serbisë të njëjtën marrëveshje të Brukselit për ta nënshkruar, po ajo nuk e nënshkroi sërish. Pra, ne e kemi pranuar atë, por tash bëhet fjalë në tavolinën e negociatave të diskutohet për atë që quhet plani i implementimit të marrëveshjes. Në këtë plan të implementimit do të diskutohen hapat që duhet të ndjekin palët me idenë që secila palë duhet të tregoj diçka hap pas hapi. Pra, nëse Kosova bën diçka, atëherë dhe Serbia duhet të përpara. Kjo është ideja e planit të implementimit. Mirë po, Kosova tash më ka hedhur hapa përpara. Pra, Kosova ka pranuar të vendoset një datë për asociacionin. Kosova ka pranuar të dëgjoj një draft të propozuar nga grupi i ngarkuar me punë. Dhe këto ka ndodhur të gjitha para aprilit të këtij viti. Ndërkohë, nga Serbia nuk kemi pasur hapa, për kundrazi, kemi pasur shkelje flagrante të neneve të asaj marrëveshje. Që është edhe loja ushtarake në kufit Kosovës, por edhe mbështetja e këtij sulmi terrorist. Prandaj po e thras sulmin terrorist, jo thjesht si akt i rënd në vetvete që natyrisht është shumë shqetësues për rajonin ton, po edhe si shkelje flagrante të nenit 2 dhe nenit 3 të marrëveshjes së Brukselit. Prandaj kur flasim për dialog, ne duhet kemi një barazpesh aty, duhet kemi një tavolinë pak më të rrafshët, jo kaq të anuar tavolinën, le të themi.